Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. E falenderojm Allahun e plot fuqishëm, paqja qoftë mbi të dërguarin Muhammed aleyhissalatu vesselam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata që ndjekin këtë udhë të bekuar, na bof Zoti dhe neve prej tyre. Amin. Allahu i plot fuqishëm thot Kur'anin e tij famlar: Innamal mu'minuna ikhwatun. Me të vërtetë besimtarët janë vëllezër. Pra mu'minat janë vëllezër. Ky ajet është një ndër sloganet thelbësore të fesë islame. Prandaj rëndësia e vëllazërisë në islam është një rëndësi me peshë shumë të lartë dhe madhore. Mbi këtë thelb të rëndësishëm islam, muslimanët të çdo lloj race dhe fisi, me çdo lloj gjuhë apo moshe, kanë ndjenjë vëllazërie të fortë, edhe pse njëri mund të jetojë në hemisferën lindore të botës dhe tjetri në atë perëndimore. Edhe pse tjetri qëndron në jug e në veri, ata i lidh dashuria ndaj Kur'anit dhe Islamit. Në shumë transmetime dhe hadithe të pejgamberit alayhisalatu wassalam, na mëson se të jemi të dashur dhe të vëllazërohemi me njëri tjetrin dhe të duhemi me njëri tjetrin. Prandaj thotë dhe pejgamberi alayhisalatu wassalam, pra që të jemi vëllezër dhe të duhemi mes njëri tjetrit. Wa kunu ibadallahi ikhwana, dhe bëhuni vëllezër për hir të Allahut te berekehu teala. Kur citohet fjala vëllazëri, nuk do të thotë që ti e ki atë nën pi, domethënë pi nënës vëlla, por e ki në shenj respektit që përdoret fjala vëlla në shenj respektit. Pra ofici, respekt është vëllazëri. Domethënë ajo vëllazëri domethënë që lidhet lidhja shpirtërore, pra. Ajo lidhje që ka na bën të përbashkëta, e përbashkëta, na bën pra motivi kryesor që ka ne duhemi është se ne na lidh Kurani me njëri tjetrin, na lidh Islami, na lidh dashuria ndaj krijuesit ton, na lidh besimi, sepse kemi besë dhe jemi besimtar në rrugën e Allahut te bereke o te alam yushrikun. Prandaj duhet pra që besimtari të ketë kujdes të mos i hyjë në hak vëllezërit të vet dhe të jetë besimtari përkushtuar në rrugën e Zotit, t'ja jep hakun vëllezërit të vet dhe të mos, e do më thonë, të mos bëjnë zullum, të mos bëjnë padrejtësi, sepse ka shpesh raste për shembull që duke i besuar se ka vëllezër në besim, i shpesh herë din t'i bëjnë edhe padrejtësi dhe t'i hyjnë në hak ati. Dhe ai e toleron nga frika ndaj Zotit, bën sabër. Prandaj duhet kemi kujdes mos t'i him në hak njëri tjetrit, por ta duam njëri tjetrin, dhe dashuria vërtet është kur e respektojmë njëri tjetrin, ja respektojmë pasurinë, kohën, ja respektojmë dinjitetin, ja respektojmë karakterin, nuk e nënçmojmë, nuk e ofendojmë, nuk e përgojojmë. Prandaj nuk i bëjmë gropën, se ka shumë për shembull, siç sa të pejgamberi alayhissalatu wassalam, kush mundohet më ia bë kurthën nëse gropën vëllau të vetë, do bije vetë në kurthën nëse gropën që ka qelur vetaj. Prandaj, besimtari për besimtari janë si shtyll, që mbajnë, si shtylla që mbajnë njëri tjetër. Pra besimtari, asesi dhe kursesi nuk e, në më thonë, në qëmonë besimtari, por e nderën atë edhe e përkrah atë në çdo nisëm dhe në çdo iniciativë që i banë. Është e çuditshme, është e habitshme dhe ta them është çuditse kur sot pra muslimani për shembull nuk don me pa me si muslimani. E jo më të arrim në atë nivelin që besimtari mos më dosh besimtari. As ka asnjë lloj shanse ai njeri që ka arrit nivelin e besimtarit mos më dosh besimtarin. Besimtari e don besimtarin, e respekton atë, e vëllazëron atë, e mikpret atë. Kanë qenë në kohën e kaluar, ne kemi trajtuar në ligjërat para 10 vjeç, kemi marrë ligjërat në përgjami të ndryshme në Kosovë, në Shqipëri, në Gjermani, në Belgjikë, në vende ndryshme, tribuna ndryshme 20 e sa shtete botës që kanë trajtuar tribuna ndryshme mbi çështjen e vëllazërisë në Islam dhe dashurisë ndaj njëri tjetrit dhe bukdhënjes po ashtu. Në kohën e kaluar kanë qenë një ahlusife në Ubad ibn Sam dhe sahabit të njohur, të cilët kanë bënë mikpritje të jashtëzakonshme, i kanë mikrit njerëzit, ju kanë dhënë bukë njerëzve, ju kanë ndihmuar njerëzve. Kështu ishin shokët e pejgamberit alayhisalatu wassalam,
ishin bugdhonsa, ishin mikpritsa, dhe fatmirësisht edhe ne si kom shqiptar dhe shqiptar në përgjithsi e kemi mikpritjen si tradit. Dhe kjo tradit përkon edhe me mësimet e Kuranit. Mikpritja pra. Dhe sigurisht pra, kjo është në atë unitetin dhe vlaznin lërkun mes njëri tjetër. Ndaj vlaun, vlaun nuk bën me poshtru. Vlaun në gjuh, vlaun në besim, vlaun në kom, vlaun në vatan. Andaj ne të gjithë vlezër në përgjithsi, të mos armiqsohemi me njëri tjetrin për shkaqe të ndryshme. Sot i shohim për shemb fatkeqësisht vjen shumë keq që e potencoj këtë temë, por thjesht e potencoj si opinion, si brand. Shembull, vlezën janë në një gjuhë, në një kom, në një besim, dhe në bërë miq me njëri tjetrin për shkaqe partijake, ose për shkaqe politike, të politikave ditore, ku dim se çka. Është gjëna, është e turshme kjo. Pa marrë parasysh çfarë mendimi ke ti. Ne mund të kemi mendime të ndryshme në shoqëri, por ne nuk duhet të bëhemi armiq njëri tjetrit. Ne duhet ta duam njëri tjetrin, ta respektojmë mendimin edhe të tjetrit. Mendimi ndryshe respektohet gjithmonë. Në këtë shoqëri të hapura, ne duhet të respektojmë edhe mendimin ndryshe. Dhe kuptohet, nuk duhet ne që t'i përdhosim edhe t'i poshtrojmë njerëzit, sepse mbi të gjitha vetë jemi njerëz. Ne duhet t'i nderojmë, t'i respektojmë njerëzit, sepse vetë jemi njerëz. Dhe duhet të vlazrohemi dhe të duhemi. Ka shumë komponente që shton dashurinë mes njerëzve. Është përshëndetja që kemi trajtu për shumë selami. Efshu selamet bejnë kum të hedhë bufë për pegani ali salatu selam, jep një selam në zveti do të duhen, do të shtë një vlas në vahë në stinë tjetër. Pastaj, bukdhenja, mikpritja, e jo, kur vjen musafiri mu mundu sa ma shpet me përzon, për shpis. Kuptën e ja. Sepse kur vjen musafiri, a i djen me bereqet, e ka bereqet i mrapa. Se bukdhenja është gjë cilësi, pra është një gjë cilësi e besimtarve. Ai që ka, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë, kush ka besu Allahun dhe ditën e gjykimit, le të nderoj musafirin. Le të nderoj musafirin. E jo ta përzej musafirin. Prandaj, ti zgjellësh fjalët e tua, ti matësh ato dhe mendimet e tua po ashtu. Edhe të mendosh pozitivisht, të flasësh mirë dhe të mikpritësh të tjerët, është gjest dhe cilësi fisnike nga njerëzit larg pamës. Sigurisht që vëllazëria, pra siç tha edhe Zoti në Kur'an, bëhuni pra vëllezër për hir të Zotit, do të thotë që ajo njeriu për njeriu me qenë njeri dhe me pas domethënë bashkpunim. E jo vëllon mos më dosh me pamësim e më u bë hasëm me njëri tjetrin. Nuk është në rregull kjo. Kjo është vetëm pe shejtanit. Armiqësia, urrejtja, gjitha këto janë frymëzim i shejtanit. Dashuria, afërsia, uniteti, solidariteti, sinqeriteti, bashkësia, komunikimi me njëri tjetrin, bashkpunimi me njëri tjetrin. Të gjitha këto janë prapë veprave që i bën një besimtar musliman dhe që ka qëllim hapjen e urave bashkpunuese ndër vëllezërore mes njëri tjetrit. Andaj ne jemi vlezër në besim, vlezër në gjuhë, vlezër në kom, vlezër në këtë besim të pastër. Imagjinoni për shembull në peligrinazhin e Haxhillëkut, vinë nga gjitha vendet e botës, ulën të gjithë të barabart, në kushte të barabarta, pra ulën të gjithë të madhrojnë Krijuesin. Dhe të gjithë pra duhen mes njëri tjetrin, sepse ajo dashuri është dashuri madhore, sepse ata kanë ardhur për një qëllim. Adhurimin e Allahut Gjeleshanuhu. Wa ma khalaqtu al-jinna wal-ins illa li'budun. Unë nuk i kam krijuar xhinët dhe njerëzit për tjetër, verse të më adhurojnë mua. Pra qëllimi ky është adhurimi i Allahut. Dhe sigurisht pra, e pe adhurimeve të Zotit është që njeriu mos me pas armiqsi për njeriu, por me qenë një qenie bashkpunuese, komunitare dhe kështu do të arrijmë sukses. Në botën e zhvilluar, aksionerë të ndryshëm kanë arritur të bëjnë kompani gjigande, për shkak të unitetit mes njëri tjetrit dhe të mos inateve dhe egërësive me njëri tjetrin.
Nëse ne kemi mentalitet shturës, përçarës dhe egërsues, nuk do të kemi as sukses në jetën tonë dhe në punën tonë të përditshme. Çdo njeri, duke filluar nga kjo studio, dikush bën ndryshimin, dikush ka bën zërimin, dikush ka bën xhirimin, montazhimin, gjithë të cili e ka funksionin e vetë në shëqëri. Dhe ne duhet kështu të jemi si vlezër në të bashkëpunojmë me njëri tjetrin punë të mira, si Zoti na than Kur'an. Gjithë të cili ka profesionin e vetë, që ja jep hakun ati profesioni, pra ndaj Zoti e begaton çdo njeri që është bashkëpunus. Pra ne duhet jemi bashkëpunus që të përqojmë tek njerëzit veprën e mirë, mesajën e mirë, fjallën e mirë në përgjithësi. Lusim Allahun që na jap mundësin që të kemi së më shumë bashkëpunim dhe vëllazënjëlek me njëri tjetrin dhe të ndajmë mendimet e ndryshme dhe dijet e ndryshme që kemi, njohuri e ndryshme që kemi dhe të bashkëpunojmë dhe ato njohuri të jenë në shërbim të njerëzve. Kulu kauli hadha, wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.